jemi në qendrën mjekësore familjare kryesore këtu në kryeqytet. Dhe arsyeja sepse kemi ardhur këtu, ka të bëj me një nisë të cilën e ka nisur Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Si pas një njoftime që ata e kanë dhënë për media, në mes të këti muaji, do të filloj edhe vaksinimi i vajzave 12 vjeçare, kundër human papillomia virus, një virus kë që shkakton kancernit qafën e mitrës e femrave. Bashkë me neve, pas pak do tjetë udhëhecja e vaksinimit, doktor Resha Gjevrije Canulli, e cila do të në njoftoj më shumë rrëth këti vaksinimi. Kur do të nisë ky proces, si do të shkoj ai, si do të bëhet dhe cilat janë përfitimet e vaksinimit kundër këtij virusi. Detaje këto dhe të tjera do të na tregoj bashkë me neve pas pak doktor Resha Gjevrije Canulli. Atëherë doktor Resha, fillimisht mirë se erdhe te intervista në Ballkane Pikën Fak. Na tregoj më shumë detaje rreth vaksinës që pretendohet të jepet fëmijëve. Saksisht vajzave në moshën 12 vjeçare në përshkolla, çka është kjo vaksina e human papillomia virus, nëse nuk ka bëjë është kështë, edhe rrët gjitha detajet që janë përgatitur për dhënien e kësaj vaksine. Përshëndetje, si jeni njoftuar edhe më herët, nga fillimi i muajit tetor të vitit të kaluar, kemi filluar me zbatimin e kalendarit të ri të imunizimit, i aprovuar nga Ministria Shëndetësisë, i cili përfshin edhe 3 vaksina të reja, vaksinën kundër pneumokokut, kundër rotavirusit dhe vaksinën kundër human papillomavirusit. Vaksina HPV, pra kundër human papillomavirusit, parandalon infeksionet, smundjet e shkaktuara nga human papillomavirusi, si që shkanciri qafës e mitrës, ku shkaktar kryesor i kësaj smundje të rënd është vetë human papillomavirusi. Kanceri qafës e mitrës është shkaktari më i shpesht i vdekjeve të gratë në vendet në zhvillim dhe kanceri 4 më i shpesht në mbarë botën. Prapër, nga kjo rrjedhë rëndësia e madhe që ka vaksina kundër human papillomavirusit. Vaksina HPV është më rëndësi të administrohet në adoleshencën e hershme para ekspozimit ndaj infeksionit me HPV, pra para fillimit e aktivitetit seksual, me qenë se kjo është smundje transmisive seksuale. Pra mosha e rekomanduar është 9-13 vjeç. Te ne do të administrohet te vajzat e klasës së 6 që i takojnë grup moshës 11-12 vjeç. Së bashku me vaksinat e tjera të kalendarit të rregullt të imunizimit dhe ato vetëm në një dozë e cila është mjaft efektive. Pra fillimisht do të fillohet me vajzat, meqense përfitimi, impakti është më i madh te vajzat. Po ashtu me arritjen e një mbulueshmërie të lartë e vajzat, për shembull rreth 80%, kjo gjithashtu e ulet edhe rrezikun e infektimit të djemt nga HPV-ja. Por megjithatë, në të ardhmen do të vaksinohen edhe djemt, edhe grup mosha të tjera, kjo vaksin rekomandohet deri në moshën 26 vjeçare. Ndërsa mbi këtë moshë, nuk rekomandohet vaksinimi rutinor, meqense përfitimi i shëndetit publik nga vaksinimi është minimal. Vaksina, pra vaksina HPV, administrohet si pas skemes 1-2 doza, ose 2-3 doza, varsish nga mosha kur fillohet, si dhe prej gjendjes shëndetsore. Aktualisht, janë në dispozicion 3 lojet e vaksinës HPV, vaksina 2 valente, 4 valente dhe 9 valente. Ne do të kemë vaksinën 4 valente, Gardasil, e cila përmban tipin 6, 11, 16 dhe 18. Tipi 6 dhe 8 janë shkaktarët më të shpesht të lythave gjenitale, kurse tipi 16 dhe 18 janë shkaktarët më të shpesht të kancerit të qafës e mitrës, që përmendëm më herët. Vaksina është nuk i rekomandohet personave me alergji, ndaj ndonjë përbërësit të vaksinës, ose ndaj një dozët të më pashme, persona me smundje akute, me ose pa temperaturë, po ashtu nuk rekomandohet në shtazani. Në përgjësi, kjo vaksin tolerohet mirë. Shumë rrëmë të paracitet një reakcion lokal, që manifestohet me një skuqje dhe ambjose entje në vendin e njektimit, pra si kurse edhe të vaksinat e tjera. Shumë rrëmë kem temperaturë, nauzim, aramendje. Ndërsa
sinkopa ose alibanosja që është e zakonshme te vajzat adoleshente zakonisht nuk ndërlidhet me vaksinën HPV. Por megjithatë, marrësit e vaksinës duhet të përcillen pas administrimit edhe 15 minuta të mbikëqyrën.